İstanbul, tarihi abideleri ve kusursuz doğasıyla eski dünyanın bugüne ulaşan merkezi gibidir. İki kıta üzerine kurulu tek şehir olan İstanbul, dünyanın üç büyük imparatorluğunun başkenti. Birçok imparator ve sultan burada hüküm sürmüş. Şehrin mimari oluşumu hala bu geçmişin izleriyle. Ancak İstanbul'un sınırına hakim olan yapı genellikle Osmanlı İmparatorluğu'ndan günümüze ulaşmış olanlar. Nasıl bu içim amponu da yoşkum hep hastan da oluyor. Şu ala gibi var renkli o zaman. Şehri. Osmanlı şaheserleri Yeditepe üzerine kurulu olan İstanbul'un her noktasında göze çarpar. Osmanlı, fetihten hemen sonra çöküşüne kadar olan sürede İstanbul'un karakteristiğini derinden etkileyen mimari yapılara imza atmış. Saraylar, camiler, çeşmeler, surlar ve daha birçok eserle şehri taçlandırmış. Bu yüzdendir ki İstanbul'un silüeti her yönde muhteşem ve huzur verici bir manzaraya sahip. İstanbul'a şöyle bir bakıldığında şehrin cami mimarisiyle hemen fark edilir. İstanbul'un cami arası. Sabatical pe care spre examen pe vandalism, a? Vala pre ignorante ca ne examen. Sabatical o tie ești tu mieri dar nu mai pușim pe pune stronce ca bu. Qyshkime diti këtë punë? Qyshkime diti këtë punë kur kohë mjeton e syrë televizatë? Ma herët bashkë përshet punë nga në forë. Ka zeki qyshë në Zvijësë, gjdo i dyti i përsan, merë sabatikalë të ka nevoj për përshem. Dhe si dhe mos moshkët. Moshkët ka nevoj për përshem njerën 4 vjetë në marë sabatikalë. E alë, unë s'kum një dikuj që kam konë zistranëve pa djavgjia, dëmbela, Poveç, zemrave me këshur këtë shpinë tonë njëre nuk do kojtë bashkë se në Zvicra. Në shpa përga bëjnë e zemë. Masi e pa djavë gjithë zemrave mund është bile pak ka punë të shpisë në një mujë, jo veç mu me milion krejtësajnë për bo. Dönemin mimari anlayışına uygun olarak Hajt se me fshije me pastru sa ku shet diçka punë. Kejt bot amunen me bot punë. Kej. Bunların içinde çeşmeler İstanbul'da yerleşen yüzüne rağmen Allah ne pak mi tek ta tranay. Farklı bir öneme sahipler. Sobane mani. Tophane çeşmesi bunlardan biri. Rizamır meni dor pastray meni dor tshkruj libër. Ve Nusretiye Camii. Me gdorën se tshkruj libër. Ne sümçek de bu. Süslü çatısıyla bir anda andıran bu çeşme. Aynı zamanda mesela. Te. Mrine kri kri punçe kri on. Ama pay bu aslında bir ramu ilaç. On e ty zem rame ku me difru krej virat të njetrën. Edhe ty s'ki me pas të moj me livrit heq. Me ki dhe kun. Apo. Vesira më dhe imë është se pas ka me qku jetat u bojt bira. Hajde më zamër, hajde kalëzëm, qka e më të punë se së më të shmende, qka jo? O, zamër, dush me dalë në pazar, me i blej qëto produkte që ti kom shkruj, dush me pastru robat, me pastru shpin, ka dhe shumë sanë tjera, kështu që po ti shkruj lisë që ti mos mi haru, ane? Krytam më sharën sanë. Zamëra me kjo nuk ka të bëj me krytam a harën në sharën. Po, në femrat, E kemi kështu si dhënti që muj me i bo disa gjanat një të nko, apiden? E jo... Bile dhe në atë kohë kur keni qenë veç gjyëtarë zemrame, në femnat, është dosh një bodhe 1 milion pun tjera, këtë sen krejt e dina. Kështu që ma mirë po ta shkruj, po dhe në femnat, kështu që ma mirë po ta shkruj qëtë listë, te nuk haron kur gjo dhe kryin krejt pun, në regull dhe qa. Që të këtë e ju vishke në femnat, kanë shumë ma shumë vend për memori, edhe kanë krytë që kompjuter. Edhe, u dalë që i përfundim që ma shkujtë s'ka nevoj për listë. E që është ndodhe zemrem që kë
крутом компьютере, харойме фут кассетен ранен камер, аламанде си дигитран чудорезан пипудас. Лебра куи мервеш тикто сарек шо фолиска. Пай нашла да си мал, бра. Замер, мамер, мали еден чуш функционан мачина е теша, да? Мачина теша. Ушка и ета тук но камер, чуш понан мачина теша. Еден са тумел он ме пону ме камер, бе. Кул ми так не резис. Я, ме чварт ме камер, он осмо и ме пону. Ош ти бере ком дику ме бърму. Жато замер, ме, он е мирна ме пунт фауна, бе. Лета, че я тешта. Цеташка путь си бура зама. Хе-хе, палем дыры зама. Школа? Бо. У, замер, мотрай бен тринган сад? Наш сад сики проблему, где сады прода, а? Кей сад он харова мет он пр бира. А та шкру индис сады пул не тринган са? Бира шкру индис. Но сики бар проблеми замер, бо се зито ме пин телефона. Веча то бира ме море зай зама. Чао. Ты вот радка узит, помазка узит. Зарлайт нове. Унен трудно пазят. Не се понимаю, тук на шума е рико. Без нас не трябва. Окей, пелхур, мендавш, синтетик. Сапа е дела, че ще види тон кто. Спуна е бути. Сарпа е си е валирия, син джиж, тана кто сене ми ахал зубра ме да крюни кум. Тоземеште, онане. Тоземеште ли? Ча тоземе ту скалта во дуги. Во влог е мул од биорганике, мул е шнушо ме омор. Што е като органике, во кој кој ти кој органе. Тозе кио меште, онане. Затни. Затни. Тровој што мул од теми ја го. Чуре што мул од. Мисен органике ле то. Не че ен колчин од јон органике ме мул рингој ве што чера стандрој во. А че си у хандуно во. Штими, штими. Kërke, jo zëtë një djojnë, kërë një shmirë që së mëndërë. Dhe të kalëzut drejtë, unë i dukë të shmimet interesantë, lira e të mira që. Po shikë e shmitë, këtë ishe sene do. Ka më një të imunaj zëtë. Po ishë si sene për kuzhinë, me të kalëzut drejtën, si sene grotë. Këtë ndurë, cvek, lave, purrinë. Ishë po s'ka një mështashtë, që dhe s'ka të rejtë. Na nuk i bujna të vritje gjithë këna, po shirë që këtë ishe sene. Pas ke lezun të sy. Se e por të ure. Se unë jam gazetar investigim. Gazetar qka? Gazetar investigim. Këtë ti sene? Kato, të bjë edhe. Së shtrajdu pa? Jo, do shpa shtrajdu. Kjo, një vjotë të këtë ishe sene, vile, vile. I këm dhe produkte sot në morbja. I këm dhe produkte sot në morbja. Shokja? Detergjant.
Detergent. Peazie. Peazie. Se cum planificu pe mai mult pe detergent. O, ești nu stai în asta. Să te vedi și asta. Sau bir yine dön atmak bilmem bu acı dön at. Sol. Pior ke shumë me kon fantazi dhe rrat për tringja. Për kon? Për tringja. I dhe shë sanë të vlo. So dhe? 60, ke. 60. Falberi shumë. Do të falzu se unë e moti runa. Ti di se janë ti. Nuk u bash let me manshu. A dim sa falis. Përshëndetje të lamur! A të ta se kësha bune? Kaj të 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 pas ke fillu me një mund grus në pazarin, a? A, sot këthejt për i spitali, edhe këm vendos t'ja bune një drejk. Shumë mire, shka ki nërma mi përgatit na i oshim special sen, më siguria? Po, një speciali, s'këm vendos, shka, po, di shka po, ku marrë dhe përre dhe cvek. A do më t'ni mune? Po, jo, më shëtë një mune. Po, jo, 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 Jo për qëtë një majone, ish me si gëllet, i masë që ki kërën smut, unë të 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 treken të majone. Të pasë e kësë ti gini që mbunë. I ku marë u punë të mija une, që si është vipri majone, a ma dhe që to, e hëtë. E që shpo se ja, ki shpo se, ki se, e më rëmë mas ditë, një që pashtë, që kjo që është. Se më jekë dhe më në shmë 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 brema. E që ti që ti? E që të të kejtë? E, ka mërë që shtë tash, gruja jo për me së kërë është krenë, a e të ka për bukë. A jo, që ka më bukë tjetër? Krenore, mësë krenore, e ku marë tu? I ljumë jajo. Da që besëm, da që jo të da sek, krejtë që tu, që kuj kërëshia jëtë me gjallë të arë. Gjallë të arë? Kësi shumë, flamë më për gjallë të arë, për një kësi loj kvaliteti. Pas e këto skogënës organike t'jo jam, sa pas kanë piket e vitaminave të mineraleve. E grusë jo të masë shumë t'i vynë që po. Ja, e që në shenë njësë, në shenë. E dhe se e reklamë për drogë, ta? Ta po, e. Ta me e ti qalë fa? A? Ta mujtë shkoj edhe si ndrojë që i ramonë dhe si ndrojë. Oh, flamur, asë një ushqime vërtet nuk mund më që ndrojë freskët për një kodë gjopë. Në gëmë të mund, kështu që duesh me dojë me dhe ushqime të freskët e mi përdojë sa më shpejt që mundësh. Më rëndësioshtë një ditë nëse për cilit dëmë venushimi, me pas kujdes përse edhe prej kujt për blenë. Qysh për futit du të më që ujsh, zë sa bahon edhe me dalë pazar. Ta më menja, që punë të bënë edhe gruja jote. A përshë që nuk është letë për gratë që punojnë, më kujdes edhe për shpinë. Ta se i gvesh, ka të zëtë drejtë, a me që të qmimë, super të klirë që i komo, problemo të i kusht tjetër më po. Ku që që shkosh kësam? Aaaa, kjo është detergenti ma i rinë, brajko. Merë dy, genja. Aha, Maria, po kjo është pas ka se të kemë me informacione më rapa sa qka për më bërë, Martelja. A, qartë i tjetë. Ku, jo që nuk është në mregut, unë nuk e kisha përdorë. Duhet mi di se qka për më bërë, mërë atë parë se mi përdorë. Tja mërë. Që e ka folë, më qysh mi di qka për më bërë? Po si këshyri unë të të sek me këshyri unë këto sene, këto tiketa, sa afatesh, afatër, unë kësha ma shmim nobel dhe i tash. Oh, e, bre se vishu gratë kini qef që si sene me pështi e vëpër. Ja, mor, kjo është shumë rëndësi, djali jam omërën me shku. Kur i pasërën robat, me një detergent, unë mundet me pas në substancë helmuse, edhe të futët në likur, pi likur s'ka të dalë, futët në tërptodin edhe miro pashin të amërë. Në vërë, që është të dhe substancë helmuse, të futët në likur, edhe ka dalë në tërptodin edhe miro pashin. Jo, mara. A i fatë një rrisë më bënë këtë fajë punën është ta. Për këtë është është i sanë? Aha. Tringës jam unë. Tringës? Po. Ku, kjo për për rëzikë? Për këtë është është i sanë? Aha. A është pak e rëzikëshmi i tutë mitë. Ha, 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 që si lodra në përdurë, me nga bëm e më ple si lodra të lira, mërë vesh, se fëmi të lujt i shtinë ngoj edhe helmohen. Në si gjonë sa në të tasek, për lejtë të se nëse më qmenë dhe pejqë i orë, dhe diqka, s'kom fërë dvakë du mu që me bo drejken, halmire shumë që më një move,
se ju grad, si grujem, si ti si ta nadirë me kumë Na, nuk i komplikojmë djali janë punë, më mërën vesh. Po, së kur që është maransina, përgatit grus një shumë të shëndetshëm me vitamina, me minerale. Një majon. Ja, ti me ndimur jo, dhe si i kini shimë i punë. Jo, i baro, jo, la, mija. Jo, la, unë me përgatit ta, se unë jam ka gjeni farë kur gjimiri. A po, a? Po, fa në beri shumë dhe ta se... Po, anë edhe shumë e kam një ide. E kam një, si recept veçant, për mi aboni surpriz, veçant grus jo. Recetin e veçan e komenu me avonsër. A, po. Flamur! Flamur! Tringa! Hei, Zamer, hajt! Koto, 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 koto! A je mir? A ke ljud? O, Zamer, am ko është dhe Flamur? Flamur, së di. Nuk e den? Shkoj me gjitha që Flamur? Ko është a që Flamur? Më shek në lak. Ko më shek në lak, po që Flamur? Prima? Shkoj me gjitha? A edhe shpirë të sakoj të këshurim a që flamurë poshtë? Qo? E, more, more, veç, more. Ti po mi thu vetës maqë. Qa u bo? Shumëre qa u bo? Kuzhina më rështë tu u kolë, që ke qitë dreka, që ke qitë atje shpia, te më të qitë. Me sa e me altë i lungë, si ma fejo është atë qu, dhe lëmë prej. Ke të ishat mi ke ndrydhë, more, qërë që ke bo? Ko ti qa? Shumëre qa u bo, quhet. Si e normal, bre, qush bre, krit, s'po t'jen mare, bre, një pume, ma kryme, një mu, bre, t'i qa.
Heko se onë rrugë. Je, po çfarë çfarë treku në lëtet. Om shëllë se e kolle, krej, më shëllë. Shumë punë, shumë për kushtim, për kushtë e ishë. Pysa se në në dash në vlesë, asa vish me atë masin të esha, që ku me ditë qëfar materiali të esha, qëfar produkti janë, qëka përmbajt, sa detergjenti, sa. A ju këtërin sa në të palegjikshme, sa. Dhe në të vishë të punë, si jam për moshkë. Hi. Nëjse, nësë të asif, po, jam. Kërë nevoj me më shprazme, se si jam kërkajtë, që jam diska si ljallëshëm, si mërzeqëm. E une që shdo ditë dalë, të hunoj, vinë shpim, jena me punë të shpisë, qka une? E rije një se da, të se ki letë. Po. Se ta shumës. Pa që i ka një bjeshe të zonë, në ashtë të nare dhe e Jo, zove birën që qëllë vetë, si burë. Bile di qëka bo si burë, atë një birë kap qëllë, hajtë! Një dhe zanë të... Kur pa famë në si burë, atë edhe në shka e rëmë fjallën, që shë e famë? Jo, s'pe di për shka e fjallën, si burë atë qëka për shambull, hajtë, qëka! Burë atë që u heqin shtetin, si dhe ty është u heqin shtetin, punë ma dhore zanë. Mos e ki fjallën për zonjen një ahjaga, që u heqin shtetin? Zonja e Jaga një përja shtetë. Përja shtetë? E këto Margaret Thatcher, që jënë kumë Hillary Clinton, Angela Merkel, edhe këto dhe me thonë përja shtetë mjena? Shpirtë po ato e rëtanë atjera, historike, politike, ato e ndryshë, zama. Po dhe? Po bashkë që e ndryshë, ato muj me bu ndryshime në politikë. Loj fështirë. Besa ta shfridze që të rastë se Së më janë së me pojë me ty. Ajde. Unë e kom vendosë me kandidu për kryetore të komunës Suarikës. Qene, me qatë u vjetë, asës si jam ndajrë të mojë. Jo, humër, kjo së shteqë, sinqërështë të flasë. Po, adin një konë këgja në zonë, të të dhe. Qka për kretë sinqërështë? Po, që kom e kandidu dhe? Për kryetore të komunës e Suarikës. Ja, ti s'monë shumë abotë. Pse? Pse s'monë? Së shponë për burë, së shponë minore kemë më është gratë në t'ipo. Kjo e punë madore, punë që e bojnë burë. Ku po shkruun që është punë për burë? Ku po shkruun? Ja, mësëm stresa a peta shpjanis ku po shkruun dhe ku po shkruun. Kryetare komunës, ti e gjete mu po kryetare komunës. Që e kryta shumë kapi. Po, ama me qatë bimë, ama dhe e marrë vetu në s'ki lëvoj me e pisti atë bimë. Po është zotën, në s'lloj nga sabat i kallin me po që është duhet. Nina, hajde zamër me shku në shpet, kemi me shku të mami tash. Hajde, që është këtë ati me ljodrat këto? Gut. Najde shpitja, që ti do dratë këtu të tjeta në qanë, onë ti qete mami atë. Bravo, zemër. Bravo, hajde, zemër. Hajde. Hajde, kemi me shku të mami. For the first time then, Kosovo has a woman as mayor in the southern town of Suhorejka. Modejoni, ju falemderoj për besimin tuaj. Ju sot dëshmuat se jeni për ndryshime dhe jeni për integrim të vendit tonë. Ju sot me votën tuaj dëshmuat se ka kaluar koha kur zëri i femrës nuk të gjohej dhe se vota e saj të kontrollohej nga të tjerët. Ju sot i dhan një pagje tjetër historisë së vendit tonë, duke dëshmuar se ne jemi të barabartë dhe se pa dallim gjinie ne mund të punojmë dhe duhet të punojmë për komunën dhe vendin tonë.
Ju falemderoj shumë për prezencën tuaj dhe besimin tuaj që më dhatë. Faleminderit shumë. Ljubljana kliče, čestitke tudi iz Slovenije za kandidaturo za županjo, prva ženska. Bravo. Što ma vrej mu? Ha? Zatifljamo u rime če uš bërë dvaj e juaj kretare komunës Suarekas. A të një mja ushti kën pun, po? Alo? Alo, Flamur. I'm Dr. Willy, and I have a job for you. It's about investigative journalism and the EU projects.